Padyshem që lajmet kryesore në futbet të viti 2019 ishte martesa e MC Kresha me Erzinën. Shumica e dasmove ishin pjesë e showbizit. Prandaj, edhe ky kusht i tyre ishte të mos publikonin pamje nga dasma. Megjithatë, disa shpëtuan ose qëllimisht ose pa dashje. Dhe nga disa momente kryesore njëna bëri të dyshojmë se Erzina është atzën, por info nga showbizi bëni subscribe kanalin Shqipfy. Konfirmimi nuk u vënua nga Erzina, ndërsa është zbuluar gjinia e bebe që i dojdojë çiftit, dhuratën më të këndshme në jetë. Ditën e djeshme është mësuar edhe emri që do e bagësojnë krijesën më të pafajshme, që do të vijë së shpejti në këtë botë. Nuk ishte si të mos varej një postim nga babaja Erzinës, ku nuk ka mund të rezistoj më, duke lajmëruar mest se janë në pritje të vajzës me emrin Iza. Ai është në pritje të mbesës për të bërë gjësh, ndërsa fansat e çiftit mezi nuk presin që botës së showbizit të shtuat edhe një fëmijë i ëmbël. Erzina është në muajin e 9 të shtatzanisë, pra si duket poeti modern i këngës, Kresha është duke përjetuar emocione.